Të nderuar teleshikues, mbrëmje, jemi drejt për së drejti. Në ambientin e pallatit të sportit të Ramazani Ala u zhvillua ditën e djeshme ndeshja mes ekipit të Teutës dhe Dinamos. Pjesa e parë e takimit ka qenë e ekuilibruar, ndërsa pas pushimit në pjesën e dytë, Teuta tregoi që është një ekip me përvojë dhe rriti ndjeshëm cilësinë e lojës, duke mbajtur epërsi deri në fund të takimit. Skuadra kaloi 30 pikë përpara, ndërsa Dinamo shënon vetëm 3 pikë në periodën e tretë. Perioda e katërt ishte në favor të ekipit kampion në fuqi, pasi bregdetarët administruan gjithçka me lehtësi, duke e mbyllur me rezultatin 88-56. Trajneri i skuadrës Melzin Lazimi u shpreh se ekipi po punon për të arritur balancën mes lojës profesionale dhe asaj të shpejtë dhe se ekipi po rritet në cilësi nga njëra ndeshje në tjetrën. Ishte një ndeshje me dy fytyra, me thënë drejtën, dy periudhat e para luajtëm taktikisht shumë, por ndërkohë që duke luajtur taktikisht humbëm ritmin e lojës së shpejtë dhe shpejtësinë e lojës, kështu që më tepër se nervozizmi im ishte ajo që duhet i transmetohej ekipit për të shpejtuar lojën. Megjithatë, diskutuam pushim dy pjesëve me skuadrën edhe loja e shpejt pasaj solli edhe kthimin e rezultatit në edhe këtë diferencë thellë. Shpeshherë ndodh, po edhe për situatën dhe momentin ku ishim gjatë sezonit, na duhej që të luajshim pak më rregullt taktikisht. Luajtëm rregull taktikisht dy periudhat e para dhe është gjë pozitive që të shënosh 39 pikë vetëm në sulme pozicionale, është shumë pozitive. Shumë pozitive dhe është tjetër sinjal pozitiv i ndeshjes. Megjithatë, normalisht që nuk është ritmi që ne duam të implementojmë ai i vetëm i lojës pozicionale. Pra, duhet gjejmë edhe diku balancat e lojës pozicionale dhe lojës shpejt. Megjithatë, ekipi është i ri dhe do të ngrihet. Ai u shpreh se dy periudhat e fundit të ndeshjes ishin totalisht në favor të ekipit të Teutës dhe se është mjaft i kënaqur nga performanca e skuadrës. Jam i kënaqur me performancën sot me skuadrës, mendoj se periudha 3 dhe 4 kam përshtypjen edhe pak u çliruan emocionalisht edhe filluan performancën. Megjithatë shpresojmë që të rritemi ndeshje pas ndeshje. Edhe kapiteni i ekipit, Kristi Goreja, u shpreh se pjesa e parë e lojës ishte reflektimi i ndeshjeve të një pasnjëshme të ekipit dhe i rotacioneve për shkak të dëmtimeve. Besoj se për dy periudhat e para u vure edhe lodhje këtyre ndeshjeve që kemi pasur në çdo 3 ditë. Edhe fatkeqësisht kemi edhe një rotacion të shkurtër për momentin për shkak të dëmtimeve të disa lojtarëve kyç. Edhe besoj se kjo ndikoi në pjesën e parë, edhe nuk ishim shumë të përqendruar në mbrojtje siç u pan, ndërsa në periudhën e tretë u kthyem nga dhoma e zhveshjes me një motivim tjetër edhe arritëm të bëjmë kundërshtarin të shënojë vetëm 3 pikë që na krijoi distancën dhe pastaj menaxhuam rezultatin. Kapiteni Goreja u shpreh se ekipi është i ri dhe po punon fort për të konsoliduar dhe kjo po duket nga njëra ndeshje në tjetrën. Skuadra është akoma në fillimet e saj, nuk është akoma si themi asambluar plotësisht. Djem duan edhe ca kohë që të merren vesh me njërin tjetrën. Kështu ka qenë edhe sezoni i shkuar, fillimi i vështirë me shumë lojtarë të ri që nuk njihnin lojën e njëri tjetrit, por pastaj kur erdhi momenti i dur, ekipi u mblodh dhe arriti të plotësojë ato objektive, kështu që në fillim nuk mund të gjykojmë për ekipin, por me kalimin e kohës besoj se do të arrijmë aty ku duhet për të arritur objektivat që i kemi vënë vetes. Me këtë ndeshje ekipi i Teutës garantoi 2 pikë në vijim të kampionatit. Ka shënuar sërish Goreja.